Të dashur shqiptar, sot do të shpjegoj fjalën obor në gjuhën shqipe dhe është e lidhur me fjalën var në fakt. Ka ardhur si rezultat i bashkangjitjes së parafjalës ob në gjuhë slave dhe veriti që do thot var, fjalë për fjalë si në shqip dhe është krijuar kështu. Nga kuptimi i var me litar, ka ardhur kuptimi i fjalës litar në gjuhë slave, obora, dhe ka dalë si shkurtimi i fjalës ob veriti. Është përngjitur kjo, para fjalë me foljen. Ka dalë kuptimi i parë obvora litar për të rrethuar një vend për të mbajtur kafshët. Dhe pastaj, nga kjo ka ardhur kuptimi i fjalës obor në gjuhën shqipe dhe në gjuhët slave. Pra gjuha shqipe është shumë e lidhur me gjuhët slave. Vetë fjala var, varem, gjithashtu, kanë nxjerrë të njëjtën derivativ në shqip, verigë, po ashtu edhe në gjuhën slovene është veriga dhe vargari. Pra kjo prapashtes me g nga folja var është në shqip dhe në gjuhë slave në të njëjtën kohë. Pra fjala var dhe verig dhe vargari është të njëjtë në shqip dhe në gjuhë slave, por i është shtuar parashtesa ob, që do thot mbi ose pran, dhe nga kjo ka ardhur në fillim obor, litar dhe më vonë ka ardhur kuptimi i oborit, vendi mbyllur për kafshët. Dhe tani nuk dihet nëse kjo është me të vërtet huazim nga gjuhë slave, apo vërtet gjuha shqipe bën pjesërisht në grupin e gjuhëve slave. Tani këto në kam botuar në vitin 2004 në fjalorin e gjuhëve indo-europiane Falas në Geocities në internet. Tani si që shikoni dhe në monitor është fjala obora me kuptimin obor, por ka patur kuptimin litar në gjuhë slave. Është fjala veriga në gjuhë slovene, një lloj se në gjuhën shqipe, me kuptimin lidhse, litar, dhe lidhet me foljen me var, ja dhe të regon tani. Është në shqip me var, vjer, është varg dhe vargari. E njëta prapashtes në Shqip dhe në gjuhët slave. Veriga në slovenisht është gjithashtu litari. Pra si që shikoni, gjuha Shqipe bën pjesërisht në familjen e gjuhëve slave. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filmat të tjerë shkencorë.